Së pari nuk mendoj që na bën nder fakti që shkruani që ky komision ecën sipas traditës parlamentare, sepse ajo traditë nuk ka prodhuar asnjë kod elektoral që të ketë minimizuar problemet zgjedhore. E dyta, kur flasim për transparencë, transparenca nuk është kur votohet, është para votimit. Dhe përfshirja e gjithë subjekteve politike në një diskutim për Komisionin e Reformës Zgjedhore do ishte domosdoshme, sidomos duke lexuar raportin e fundit të OSBE Odirit. E treta e tha kolegu Gjiknuri në interpretimin e tij që ky është një komision ku vota nuk ka vlerë. Mjafton vetëm mirëkuptimi i dy bashkëkryetarëve. Pra çdo subjekt politik dhe ato që përfaqësohen sipas këtij vendimi nuk kanë të drejtë vote. Edhe komision pa drejtë vote vetëm me veton e dy bashkëkryetarëve është një histori e cila është përsëritur dhe për fatin e keq ka prodhuar kode që as deputetët e njërës apo tjetrës palë nuk i kanë njohur përpara se të vinë në sallën e votimit. Prandaj mendoj që është shumë e rëndësishme nëse flasim që do ketë të drejtë vetoje dhe duhet ketë patjetër konsensus se kjo është vetoja, atëherë le të bëjmë atë që është e domosdoshme dhe nevojshme, të ketë një konsensus para se të shkojmë tek vetoa brenda krave politik, që palët që janë opozit paktën kenë mundësi që të diskutojnë se çfarë është e vlefshme dhe çfarë është e pavlefshme në një kod zgjedhor për pasur zgjedhje të lira të ndershme. Përndryshe do përsërisim të njëjtën histori për të njëjtat interesa dhe do të kemi po të njëjtat procese zgjedhore të manipuluara dhe të kontrolluara nga korrupsioni dhe krimi. Faleminderit zoti